Natën e dasmës më zëndri afron nënën e ti dhe ullë pranë vetit. Qfar kërkon ajo plak këtu, i thot nusja. Me njëherë largohen nga këtu. Si ta largohi, kjo është në naime, ju përqishë dëndri. Por nusja dhe më të insiston të që ajo ta largojë. Dëndi ju afrua mikrofoni që ta do të gjojnë të gjithë me safire dhe tha. Kush dëshiron të ablejnë në nëndime? Më duhet të ashes, sepse nusja ime nuk e donë. Qfar qmimi më afroni? Të gjithë të abitur e shikojnë në fityrë, dhe as kush nuk përgjigjit. A ju afrua në nësë ti, e mori për kraho dhe i tha. As nuk të dohoj në nëjim, por më s'ke rakë se unë të dua dhe unë do të të blej. Del me nënën për kraho, e le nusën me misafirët dhe shkon në shtëpin e ti. Pas disa ditësh, në derën e ti shfaqit një riu më i pasur i ati vendi dhe i thot. Kam dëgjuar për atë që ndodhi në dasmën tënde. Unë do të ajabë vajzën ti për grua sepse nëse ti kujdesesh kështu për nënën tënde, jam i sigurt se ashtu do të kujdesesh edhe për vajzën time.